pasoj mas 94 dite ka ndru një. Vllau nuk ka pas redije, 94 dit ka qëndru në Qukukë, në intenziv. Jam këtu për me folë sot për një padrejtësi, korupcion që i ka ndovë vllautin. Kena pyetë në obduksion, na kanë thonë që prokuroria i ka marë. Kena pyetë prokurorin, na kanë thonë që nuk jënë të na, nuk i kena marë. Kjo është 100% korupcion. Prej 2 prillit, dhe më thonë akta akuzë nuk ka pasë. Edhe automatikisht aty dije që diçka është nuk është në regull, edhe është diçka punë korruptive. Vështë vërtetën, kur gjë tjetër, ma shumë s'kina dashtë. Përshëndetje, unë jam Endre Cëllani, jam këtu për me folë sot për një padrejtësi, korupcion që i ka ndovë vllautin. Po e quaj padrejtësi për arsye se vllaut para 5 muajve, gati 5 muaj, ka ndovë një aksident me 2 prill. Ka ndodhur një aksident ku vllau ka ndodhur kryesore, një veturi ka dalë prej udhës dytësore, edhe ku në shkaktare e aksidentit, udha, vetura që ka dalë prej udhës dytësore. Edhe, jënë bu gati 5 muaj, nuk ka akt akuz, as kur gjo. Moment aksidentit, vllau ka qenë me skuter, me një shok, ku ja ka prej udhën vetura prej anës, prej udhës dytësore, edhe ka ndodhur aksidenti. Prej ati momentit të aksidentit, vllau nuk ka pas redije, 94 dit ka qëndru në Qukukë, në intenziv, pa redije. Ka pas 6 operacione, ka pas gjakderi në tru, mbark mushni, edhe shumë pjesë të thymë me tru. Ku si pasoj, mas 94 ditja, ka ndru jetë, fatkecështë. Mas e ka ndru jetë, ditën tjetër ju ka bo obduksioni, edhe rezultatet halon nuk e kina marë. Onë vlo ka ndru jetë me 5 korek, me 6 korek ju ka bo obduksioni, rezultatet e obduksionit halon nuk ju ndaj. I kena pytë në obduksion, në kanë thonë që prokuroria i ka marë. I kena pytë prokurorin, në kanë thonë që nuk jënë të na, nuk i kena marë. Tash nuk pëdina, qka me bo, tek me bo qysh me zgjidhë këtë qështje. Akt akuzë nuk ka kur gjë. Prokuroria po thotë për arsye që na vynë edhe obduksioni për me ngrit akt akuzën. Tash obduksioni po thotë e kanë marrë prokuroria po thotë nuk e kena, edhe tash na met në hall, nuk e dim se çka më bën. Po, na kanë po me prit, po thonë që obduksioni vanohet. Ju më bëgë gati 2 muaj për obduksion, edhe rezultatet e obduksionit fatkeqësisht në farë mënyre i bjenë sikur që ju në zhduk, se në obduksion nuk janë, në prokurori nuk janë, apo nuk e di. Po menaj që këtu është një punë shumë korruptive, për arsye se vllosa ka qenë i shtrim në intenziv, na ka ardhë një letër ku një ekspert i trafikut e ka shpallë fajtor 100% vllaun. Ku, sipas raportit policisë dhe videos, edhe dëshmitarve, dhe më thonë aty dihet që nuk është fajtor, absolut vllau. Ku, kjo është 100% korrupsion. Edhe, prokuroria e ka refuzu këtë ekspertizë, e ka lypë një super ekspertizë, ku në super ekspertizë dalin fajtor të dytë, dalin pjesëmarrës në fajt të dytë. Ku edhe kjo nuk qëndran që janë fajtor të dytë, për arsye se vlla është në udhë kryesore, ka dalë dikush i udhës dytësore. Edhe në bazë videos, edhe në bazë të raportit policisë e kejtë, dihet që vlla ka pas drejt aty, ka pas kalim të lirë aty, dikush ja ka prej udhën pa paramenim. Edhe shkaktari aksidentit. Po, kemi video e aksidentit, kena raportin e policisë, raportin e ekspertizës, super ekspertizës. Po, la tjetër, veç e di që ka mojt një parabërgim shtëpijak, jo në bërgë kështu, po sakt nuk e di soj ka zgatë, që i ka zgatë, e ki ka zgatë, veç që në bërgë nuk u konë. U konë parabërgim shtëpijak një kotë shkurt, tash për moment nuk është. Kontakt direkt nuk kena pasë. Kena pas kështu biseda mes njerëve, kështu që kanë dërku mesazhe, kanë kërku falje për aksidentin,
po diçka tjetër nuk kena pas në kontakt. Diçka që më thonë, ma shumë ju. Do më thonë, prej 2 prillit, do më thonë, aktakuz nuk ka pas. Prej momentit aksidente, do më thonë, aktakuz nuk u konë. Në gjësh diçka nuk kena pas. Tash mas i ka ndru jetë, kanë thonë që do të për aktakuz do të me pas edhe obduksionin. Edhe tash hala jena në pritit, do më thonë, pej 2 prillit, deri sot, po hala nuk e dina sigur reagimin në të mëse nuk kena pas gjëzha, diçka që me pa sigur se qa kanë thonë, do më thonë. Ekspertat me video i kanë bo do matje, do sene që kishe është fajtor vlau, edhe për qatë arsyje kishe e kanë qitë fajtor vlau. Tash, ekspertiza parë me njëra një kara poshtë për ekspertizës dytë. Edhe me ekspertiza parë me dytë njën shumë këndërthanje. Edhe automatikisht atë dihet që diçka është nuk është në regullë, edhe është diçka punë korruptive. Tash, na normal, du të me lypë edhe një ekspertiz tjeder, me dalë me bo rekonstruktimin e nxarjes, edhe me lypë ekspertizën prej fillimit, edhe me vlerësu situatën që është dohet. Ato kamerat që janë, nuk janë për matjet shpejtësise, janë kualiteti shumë i dëptë. Ato mujnë mu konë vesh për rekonstruktim të nxarjes, me ditë sakt kush u konë, cilën nuk dhe u konë, qysh u konë. Po jo për shpejtësie, se për diçka tjetër, se kamerat janë shumë kualiteti dëptë, që kur të mersh me izbërthy, nuk mund është me ditë sakt shpejtësin. Po, avaj ka qenë i lëndu, ka pas dorën e thyme, edhe komë. Më thonë, komë ka shqip këtë hekrit, edhe dorën veç tash është në regula i ka kalu, që kanë kalu gati 5 muj, tash është në gjendje të mirë. Tjetërët nuk ka pas lëndu, gjatë aksidentit tjerë nuk ka pas lëndu. Përse i nga konë në intenziv, mas aksidentit do me thonë në mujën e parë, na nuk nga pas vak më marë asë me polis, asë me kërgjëhish. I nga konë fokusu vesh me gjithë barna vlaut, se shumica barnave nuk jenë gjinë në Kosovë, u dosh me shku në vene tjera, mi përësit pe jashtë, mi gjithë, edhe nuk nga pas ku absolut më marë me polis, e me gjukata, me kësisane qka u dosh me marë me prokurori. Motra e shokut vlau që u konë aksident me të, në drejtë qahaja që u konë aksident me vlau, motra ti u marrë me policë me sene që mi gjitë raportin e policisë e sene, se nëse këna pas kur gjëhirë së këna pas, se me konë të fokusu në vështë të vlau. Kër ajo interesu me shku, mu interesu mi marrë raportet e policisë, e sa në shka u doshtë, e kanë përzombi i policisë. Po vlo jo të konë vesh pasajer, edhe nuk ki absolut për shka mund në avion në jepën polici. Si e për këtë punë, kanë përzombi, 2-3 herë kanë përzombi. Një policia ka konfisku pasoshën për arsujet që ka pas letër njëftimin në vazhdim. Nuk e ka pas letër njëftimin me veti, ja ka konfisku pasoshën. Edhe mas 3-4 dite u doshtë ta në me shku në gjykatë me marë pasoshën, që është tepër e kundërleqme. Po, na familjarisht kena prit pak me na letu shtetje, me na letu rrethana tjera, me na letu dhimbtën pak, me na hjek pak mërzin, po me këto sene neve vesh na u ka shtu ma shumë mërzia dhe ma shumë nervoza. Për arsye se na kena pas gjendje shumë të rëndume me vllau në spitalin, akon shumë të lëndum emocionalisht, edhe kena prit dikush me dojl pak me na mbështet, me na dhon i kra, me thonë. Vesh të vërtetën, kur gjë tjetër, ma shumë s'kina dashtë. Po, këto sene tjera njëve vesh në kanë rënu ma shumë. Në kanë rënu ma shumë, edhe dhimta në ka shtu ma shumë, edhe mërzia në ka shtu ma shumë, edhe nërvoza, normal, kur e din që jonë t'u i bo pa drejtësi njëri i shtrinë pa vedia, t'u i bo pa drejtësi. Po, në shumë me rëmë për neve, po, shtetin që jetojmë, është kështu. është shumë e rëndë, shalla zotin nuk e sprovon kërkan, po nuk po kena që me bo.